Okej, mi së dashur u kthyem në studio, besoj tashmë edhe me mysafir tjerë, me qenë se sot kom dirën e kënaqësinë me pas një kirurgje plastike nga një shtet jashtë Kosovës. Këto e kam të ftuar Živa Fabjan, gjithashtu një kolege të saj, Saki Abazi, e cila është specializante e kirurgjisë plastike, e cila do të na ndihmoj edhe ta përkthejmë me qenë se zonja Fabjan nuk është kosovare. Do të flasim për krejt çdo ndërhyrje po them estetike, cilat ju intereson e ju gjithë që dëshironi ta dërgoni ndonjë pyetje drejt doktoreshës, ju ftoj të na shkruani në Facebook, e kena faqen Express Morning me Kaltrinën, do t'i drejtoj të gjitha pyetjet doktoreshës. Mirëmëngjes, mirë se ardhët. Good morning. Good morning. Welcome to Kosova. Thank you for your invitation. It's a pleasure to be here with you. And I can say I feel very well in Kosovo. I like people, so I'm happy to be here. Okay. Faleminderit edhe juve për ftesën. Po ndihem shumë mirë në Kosovë, edhe njerëzit mikëprisa si zakonisht. Pasi na është njerëzit e Kosovës, Saki doktoresh, sonë Saki më përndryshe këmë e shoqës, po im ju drejtu si doktoresh, çka po kërkojnë aspari kosovarët, pse vjen doktoresha në Kosovë? What is most wanted from Albanians, what they want more in aesthetics, especially? In Kosovo? Yes. Yeah, from my experience until now, I think it is the most popular body contouring, especially in female population after many pregnancies, which is very popular here, okay. Because I saw families with a lot of children. And that means the abdominoplasty is very popular in body contouring and liposuction. And on the second place, in my opinion, breast surgery, breast reduction, and also breast enlargement. Çka është më popullare, do të thonë çka lypin më shumë në popullatën tonë Kosovë, është konturimi i trupit, definimi i trupit, ose me thonë shep. Po kërkohet më shumë edhe rregullimi i barkut, do të thonë heqja e barkut, për arsye se që shpesh kjo në Kosovë, shqiptarët më shumë kanë qef me bu më shumë fëmijë, edhe normal që janë dikan në prishjen e barkut. Sigurisht. Edhe mandej vjen edhe rregullimi i gjive normal, ose reduktimi i gjinit, ose edhe rritja e gjive. Okej, kisha pas qef me vetë edhe doktoreshën, me qenë se vjen në Kosovë, cila është arsyeja pse vjen këtë shtet, diqysh prej jashtit, apo ka kërkesa, ti bojna pak reklam, sa këma si na ka alveç. What is the main reason you're coming to Kosovo? Is that people need more experiences from other doctors from around the country, other countries? Yeah, actually that is not our point. We are a family business. We have a family business in Slovenia. Momentarily we have 5 hospitals and 1 in Germany. And our goal and vision is to spread the business worldwide. So that we are here, one of the reasons. Nuk është arsyeja jo, do të thonë që shqiptarët kanë nevojë për me pa një eksperiencë të jashtit, po është dëshira e këtënve që me këta i kanë 5 spitale, do të thonë. Është si biznes familjar, se gjithë familja e këtëna është doktora, do me thonë, është një ekip e mirë, i kanë 5 spitale, njëni për tëna është në Gjermani, e për atë arsye kanë shpreh dhe dëshiren me dhonë eksperiencën e tëna edhe në Kosovë. Okej, me qenë se përmendëm as pari konturimin e trupit, unë si një prezentuse, do me thonë që si jam këtë lami që nuk kuptaj, cilat janë vështërsitë, ndër të cilat ka lënë një pacient që bën konturimin e trupit. Kur po flasim për konturim trupit, për krejt ata se kuptojnë është mi hek dodhjam prej barkut, mi rrit vithet, gjoksin, do me thonë me bo një farë perfekcion, një farë vije perfekte të trupit. Which is the difficulties that we as a doctors find at patients that want body contouring and liposuction as contraindications? Yeah, in aesthetic surgery it's very specific because we have only one limit, and that is the healthy condition of the patient. So there is no age limit, no other limits. Only when patients are not healthy, it's really not recommended to do any surgery.
not only body contouring, any surgery, because it's too risky for the patient. And our philosophy in aesthetic surgery is, on the first place, healthy, on the second place, it's aesthetic. So, that's the reason. Na kirurg plastik kemi veç një limit, ku për mi bo krejt qëto ndërhyrje, duhet që pacienti mu konë i shëndetshëm. I shëndetshëm, do më thonë, s'ka sheqer, s'ka tension, s'ka yndyrë, se krejt këto e komplikojnë, do më thonë, ndërhyrjen tonë. Nëse pacienti është i shëndetshëm, atëherë pa problem muj me bo edhe anën estetike. Okej, sa ku i do në pacientit për mu këty në gjendje normale, po besoj që nuk është një operacion i lehtë për to me kalu. How long does the patient need to recover? Yeah, also depends on the operation, but approximately between 10 and 15 days, it's already good the condition for the patient to go for work. And it's very important this post-operative period that patient take time for recovery, because usually we have the most of the problems and complications because of this. When patient doesn't listen us and don't have time for recovery, yes. Nëse do më thonë pacienti i përmbahet atyve këshillave tona, atëherë 10 deri në 15 ditë mundet mu kthy në jetë normale. Po normal varet krejt prej organizmit pacientit, se dallon njëri prej tjetrit. Njëksi një dhe një nuk bojnë dy asnjëherë. Definitivisht. Cilin mund ta quaj doktorisha si them operacioni më i vështirë ose ndërhyrja estetike më vështirë për një mjek? Which is the most difficult surgery for a plastic surgeon, for example? For your opinion? Yeah, difficult to say, because me as a plastic surgeon, I have to love my job, and every operation must be simple, let's say, not difficult, but there is the opinion of each plastic surgeon that there is one operation which is very difficult and more specific comparing to other, that is nose operation. Do të thonë operacioni që gjitha operacionet, normal duhet mu konë të leta, masi veç është kirurgje plastike edhe që ashtu është, se duhet mi bo, operacionet duhet mi bo gjithmonë shumë me qef, se përveç se mu konë, do më thonë, kirurg, duhet mu konë edhe pak artist, për me pas edhe synin, po për atë arsye po thotë që prap operacioni ma i komplikum, ma i vështirë, është operacioni në hundës. Operacioni hundës. Okej, nëse nuk jam gabim, doktorisha ke prej Sllovenisë, sa ke se nuk po guxoj. Cila gjini dominon ma shumë të kërkesa, si në Slloveni, si në Kosovë, tek operacionet plastike? The gender that's not more dominant on plastic aesthetic surgery. In Slovenia and here also? Yeah, definitely the female population, yes. We have approximately 80% of females and 20% of males. But I have to mention that the percentage of the male is rising up, so it's getting better with the male population, yeah. Dhe me thonë, pa tjetër që femnat, është numri ma i madh i femnave që është ma e shprehun. Kanë kërkesa ma të mëdha, po rritet edhe numri i meshkujve. Okej, besoj që shumica për i tëne kërkesa me madhe, me qenë se jemi edhe popull i Ballkanit, di shumica prej neva kena devim të hunave, problem me hun, besoj që operacioni më i shpesh është operimi i hunës, sa ka të vështirë doktorisha mi bindë, se kom dëgjum shumicën e raste, kur shkon një pacient, kërkon të një mjek të një doktor, mi abun një hund vogël, ja që një mostër dikoj na Jennifer për Lopez a Rihanës, që si hune po dojnë, sa është e vështirë mi bindë ata njerës që nuk i shkon e hund për ftyre. So you started understanding a little. A little, yeah, this starts, yes, names. Okay, she's asking that, what do you think, how it's difficult to try to explain to patient that knows that she or he is showing you in the picture, it's not adequate for their faces. How it's difficult to explain that to them? Yeah, it is, honestly. Sometimes we have a lot of discussion before the operation, but we have one practice, one good solution.
to present the patient how will be the result after operation. So we practice to do 3D simulation of the nose before operation. So we make models on the computer. We discuss with the patient the pictures before and after. We compare, and in this way we try to find the same language. Yeah? So the most important is to listen to the patient and to explain when something is not possible to do, why it's not possible. But we are trying to find a solution anyhow for each patient. Definitivisht është shumë e vështirë, se me të vërtet pacienta zakonisht vinë me fotografi, edhe po duhunën si Jennifer Lopezit ose si Eva Mendes në i krypir. Edhe normal që është e vështirë, po është një program, që në krejt kirurg plastike kanë, në krejt botën, ajo është e bon fotografin tridimensional, edhe për afërsisht, nuk është të më thonë 100% ajo hunda që kime pas masi e kryin operacionin, po për afërsisht e tregon, edhe e gjeni gjutë për bashkët, pak të munu me bind, normal. Ok, Saki, cila është mosha ideale kur munden me fillu njerës me operacione plastike, edhe cila mundet me kona arsyeja pse një pacient nuk mundet me bo një operacion plastik përveç shëndetit, për flas smundjet sheqerit, këto a ka ndonjë arsye tjetër që mundet pacienti mu refuzu? Okay, which is the ideal age for plastic surgery, for starting plastic surgery, and what are the other difficulties or contraindications to do plastic surgery, except the health problems? Is there any other? No, as I said, the only problem, the only limit in our surgery, aesthetic surgery, is the health of the patient. If we don't have good conditions. The other reasons are not the reasons for, for contraindications for operation, not even age, because we have really young patients, for example, children, let's say from 7 years old, yes, and old people also, for example, last week, 75-year-old woman had operation of face, so there is no limit in age, only health. Okay. Nuk ka limit nuk ka limit, do më thonë, në mosh, se do më thonë ka fëmijë të vegjël që për shembull vjen djeg ose kanë ndonjë defekt tjetër edhe dojnë me bëni ndërhyrje estetike ose edhe funksionale që tu rrit, me thonë tu rrit shkon në përfazat ndryshme operacioni. Edhe ajo i bjen estetike, po edhe funksionale ndonjëherë, shpesh herë që ndodh na. Po edhe tjetër sa nuk më varet, do të thonë përveç shëndetit që do të më qenë patjetër gjithçka në rregull me atë person, nuk ka tjetër limit. Okej, e po ata një pyetje edhe nga një shikuese në Facebook, tha kur është i preferueshëm operacioni i barkut, me qenë se tha unë kam 2 fëmijë, tash nuk po mendoj tha me bo fëmijë tjetër, po në të ardhmen nuk i dihet. A është në rregull tash po thotë me operu barkun, pastaj me mbet prap shtatzohen? When it is best time to do the tummy tuck, is it she has 2 children? And if for now, she doesn't want another child, but whenever she decides for another child, is it a problem if she does a tummy tuck now and then she has a child? And no, what do you think? No, there is no problem, but we usually advise the patients to first to finish with the pregnancies and then to have operations, because in this way they have a longer result. Nuk ka kurfar problemi, se lëkura gjithmonë zgjerohet, sa do më thonë mundesh me bo operacionin e barkut, nëse veç vazhdon me hangër edhe me piqësh, ke vazhdu nëse veç fiton pesh, atëherë prap ka mu bo qaj bark. Pa problem. Do me pas kujdes me me pas pa tjetër. Po, do më thonë, qësh i sugjerojmë na pacientat, është ma mirë që, fani,
Është më mirë që nëse i përfundon lindjet, edhe në fund e bën, atëherë kualiteti i lëkurës normal që ka me qenë shumë më i mirë. Okej, Saki pyet tash te pjesa e gjinit, nëse çfarë lloj ndërhyrje mundet me pas për rritjen e një gjini, çfarë metoda i përdorin, çfarë produkti, çfarë implante i përdorin brenda, është i dëmshëm për atë shëndet, për shëndetin e atij pacienti? About the breast, enlarging breasts, what kind of methods do you use, what kind of implants, maybe she tries to ask about the difference in anatomic sizes. Is there any contraindications also? Again, the only contraindication is the health problems, so in each operation, but for breast enlargement is very important also consultation before, because we on this clinical exam we get some information, so we make measurements of the breast and what is important for operation, for technique, and then depends on these measurements we choose for the type of the prosthesis. Yes, there are two types of the prosthesis: round prosthesis with round profile, and the anatomical prosthesis, which is more natural, but each patient, each woman is the individual story, so there is no rule what is better and what is not so good. But because I have sometimes patients, friends who did operation and they want the same technique and like a friend, and then I'm trying to explain that in her case, for example, it's different and it's better, and also to explain why it's better for her in this way. So it's very important to explain the patient these details to understand it. Yeah. Okay. Normalisht ka teknikat ndryshme të rritjes gjinit, janë edhe protezat që i përdorim, pa tjetër që kontraindikacionet janë probleme, do më thonë ose vështirësit, janë ato që pacienti pa tjetër që do të më konë i shëndetshëm, se nëse ka një problem tjetër, si që ka dhe më herët, atëherë normal që kemi me pas komplikime, vdekjen e qelizave ose infeksionin e të tjera, të shtojnë ato detaje. Pastaj, do më thonë, kemi dy lloje të protezave, me profil trombullakët edhe me profil anatomik. Zakonisht shoqet bohen bashk edhe kanë qef, jo, ajo shoqja i ka bo qështu, edhe one po du qështu, pa tjetër. Dhe me thonë, gjithmonë do të më me këto dy lloj proteza, se në masi nuk kena veç një mekësirë, pak problem i kuptu? Po, rumbullakët e ka profilin e rumbullakt, edhe është ma fake, do me thonë, po, pa tjetër që silikoni, po flasim për silikonin, protezat është qaj silikoni. Do me thonë, i ka dy forma, e rumbullakët edhe anatomike. Anatomike zakonisht preferohet ma shumë, se është ma naturale, po dikush, për shumë zakonisht këto këngëtarët ose njerëzit e televizioneve, zakonisht i lypin pak ma dukshme. Normal, varet, mandi, gjithë shka varet prej pacientit. A më nësa kemë të ardhën mi shkaktu problem këto materiale me qenë së silikon, apo qëndrën aty me vitet të tëra pa problem? Deri në 10 vjetë pa problem mundet me qëndru, po mas 10 viteve dohet pa tjetër që më rikonsultu. Do shta dhe ma tepër, po ajo koha është e caktu me deri në 10 vjetë. Garancioni. Garancioni 10 vjetë. Apo një djemë. Sa i përket viteve, tash flasim pak edhe për llojet e protezave, cilat i përdorin, sa i duhen shërim një pacientit, a mundet me pas dhe një indikacion që shpequani në tarmën? She's asking about gluteus now, the bubble butt. But she asked that about prosthesis, that we use prosthesis. But you can explain also about... Yeah, it's better, in our opinion, and we suggest to do it with the fat. It's possible. So it's not really good solution with the implant. It's not the same like a breast, because after a few years, the result is not good so anymore. So we recommend better to
enlargement with the fat, it's possible. And also we explain the patient this. I know it's trend, but doesn't mean that every new idea from the people around and from the informations worldwide doesn't mean that it's good solution. So we are very careful what we practice. We first test the new suggestions, and then we decide to do or not to do it. Yeah. Me implante zakonisht rritja e viteve nuk preferohet te na, as edhe dikon tjetër në botë. Tash është teknika më e avancume edhe që është më e shëndetshme, më e mirë, është me dhjamin e personit që po don domethënë mi rrit. Ajo bëhet me liposukcion, po liposukcion që i bjen thithje e vjamit, që bëhet me gjylpana, mjete apo stafate. Edhe ai vjam, domethënë përpunohet edhe vendoset në vite. Edhe është shumë më i shëndetshëm edhe me më pak rrezik. Rreziku patjetër që është i njëjtë për secilin operacion plastik, më thonë që ajo është që pacienti duhet me qenë patjetër i shëndetshëm. I shëndetshëm edhe pikë. Tjetër që po më intereson mu, masikave që djemë që bojnë ndërhyrje estetike, përveç hundës, çfarë ndërhyrje tjera estetike bojnë? About the male patients, which are the most common surgeries that they do, except no surgery? Also very popular in male population is liposuction, very popular, and tummy tuck operation also, and the reduction of the male breast. It's present, it's present because the gland is problem, and sometimes the patient doesn't know how to remove it. So especially in Albania and Kosovo. So we eat so much plia and pita, that's the reason. Yeah, but it could be reason. I won't say, but so yes, these operations are, and also on the last place, it's face surgery, like facelifting. Also, we have males for this operation. Yes. Atër operacionet më të preferume për meshkuj janë liposukcioni normal, edhe heqja e barkut tepërt. Gjithashtu është edhe heqja e gjive, dikush prej meshkujve do me thonë ka qef mi pas më të rafsht. Sigurisht. Po, tash po flasim me terme mjekësore me diagnozë. Jo, se sa më e kuptueshme. Po mundona sa më e qartë me qenë me publikun që me kuptu se ata që na kuptojnë, na njohin, e di sigurisht për çfarë po flasim. Atëherë këto janë edhe normal tërheqja e fytyrës, facelifting që është. Okej, dhe e bëhet saki përmes operimeve. Patjetër përmes operimeve. Mundet me na bëni për shkrim të shkurt pak, sa i merr kohë për me u shëru. Can you explain a little bit about facelifting, how the technique of facelifting? Because explaining it, that's with operation, the incisions and se njerëz mundon me pas rezerva, çush mundet me ndodh ajo, pak një farë sqarimi. Because people, they don't really heard much about this technique. If you can a little, how time do you need to recuperate and recover? Yeah, in general, in aesthetic surgery, we try to make incision and later, which is the result, the scar, to do it in as much as possible invisible. So we choose the hair region when it's possible in aesthetic surgeries, so in facelifting especially. So the scar is practically not visible, only around the ear. So it's very thankful region for scar treatment later, so the patient doesn't complain about the scars. And the technique, we remove the excessive skin and we lift the face and also neck when necessary. And the period to recovery is approximately 1 week. Okay. Yeah, not so much. Pak a shumë për
spjegojmë teknikën që shbohet facelifting, tërheqja e fytyrës. Bëhet e bojmë një prerje rreth vijës flokëve edhe veshit, edhe shkojmë mrapa, nëse normal dohet edhe qafën me tërheq, lëkurën e qafës. Edhe bëhet preparimi, bëhet largimi i lëkurës prej muskulit, edhe normal deri në atë pikën ku neve na interesan, edhe tërheqet. Lëkura e tepërt prehet dhe largohet, ndërsa lëkura tjetër qepet në pjesën ku e kemi bojë incizionin. Për me qenë edhe malet, edhe shaja, se normal që në fytyrë, kur vjen dikush me bo një operacion t'il, normal që nuk dënë që mi met edhe shaja, kështu që është regjion shumë i përshtatshëm, shumë i mirë që me met shaj minimale edhe mos mu vrejt, se i kemi flokët ose veshin, ndërsa shërimi deri në 10 ditë. Ju lodha se kom që një pytje, se në talmën, kur do që fillon plakja ato, në gjithë të paramdoj vetën, tu apliku na i formë estetike, që të për mësë më doke vjetër, po tash, kur be krasoj facelifting, që pjesë me botoksa me këto, po më doket ma letë, për afat gjatë, edhe së më doket që ka na i efekt ansor, pse doktorisha na kish preferu me bo një facelifting e jo mbushje të mollza e trapedione? She is asking that whenever she gets old, she wants to do any kind of plastic surgery. And what do you suggest? Do you better suggest to do a facelifting after a certain age, or do you suggest better to do filling or Botox? Yeah, that's difficult to say because every individual patient is again different and especially in younger population is more popular non-surgical treatments, so we can solve some problems with Botox and hyaluronic acid, but in later patients, I mean for example, middle age and further is very difficult to correct these wrinkles with only with the Botox and hyaluronic acid. So in this case, we suggest operations. Yes. Do të thonë, operacioni normal që nuk preferohet moshat e reja, po nëse është një problem i vogël, një rrudhë vogël, ajo korrigjohet me Botox ose acid hyalurinik. Për ndryshe, do të thonë, moshën e mesme zakonisht preferohen këto metoda, ndërsa nëse e kalon një moshë, atëherë nuk mundën gjitha rrudhat, gjithë lëshimi i lëkurës më korrigju me këto, dohet patjetër që me rekomandu operacionin. Saki nësë ju nguci ma shumë e qenë se kemi edhe kohën e kufizume për shkak që se të njerë po dalin pyetje të reja, se edhe po më interesojnë për veti, po sigurisht dhe shikuzve se disa kanë të shkrume edhe nga vetë ata, po të falenderoj edhe ty për kohën edhe doktoreshën që i ndajtët me neve këto informacione interesante. Faleminderit edhe juve. She thanks us for all our time and all the information. Thank you very much. Thank you.